Të nderuar shikues, përshëndetje edhe nga unë, po e nisim këtë pjesë të dytë me një temë që diskutohet nga prindër, nxënës e mësimdhënës. Është fjala për planprogramin e shkollave fillore në Kosovë. Është planprogram i ngarkuar. A janë të arsyeshme ankesat e prindërve, shpesh edhe të mësimdhënësve për këtë ngarkesë që po e kanë nxënësit. Për gjitha këto do të flasim me të ftuar në studio. Kam të ftuar në studio zotëri Fatmir Bytyqi, është këshilltar i ministrit. Mirë se erdhe zotëri Bytyqi. Mirë se gjeta, faleminderit. Është zonja Arbriena Goasi, është në Komision për Arsim në Kuvend, është ish drejtoresh për Arsim në Komunën e Prishtinës. Faleminderit që je këtu zonja Goasi. Faleminderit për ftesën. Kemi zgjedhur diskutojmë për një temë cilën besoj e keni dëgjuar të diskutohet në rrethin tuaj, ndoshta që nga familja, miqt edhe tutje. Po flitet shumë për një plan program të ngarkuar, zotëri Bytyqi. Fillimisht, është ky plan program i ngarkuar që ta hapim debatin në këtë pikë, apo është i duhuri në këtë kohë? Shikoni, në vazhdën e reformave të shumta që kanë përfshirë sistemin arsimor, unë shumë sinqerisht e them disa ndoshta janë të qelluara, disa pa qelluara, por viti 2016 është startim i një reforme rrënësore, e cila bazohet në kurikulat, respektivisht në kornizën kurikulare, edhe 3 kurikulat bërtham. Pikërisht në këtë vit, nga divizionin për plan programe edhe divizioni kurikulave, janë hartu programet lëndore për klasën parafillore apo klasën 0 që nga njerë po e quajnë, për klasën 1, për klasën 6 edhe për klasën 10. Në së bashku me kornizën kurikulare dhe 3 kurikulat bërtham, në vitin shkollor 2016-2017 kanë gjetë zbatim në tërë shkollat e teritorit Kosovës. Dhe pastaj në vitin 2017 janë hartu programet lëndore për klasën 2, për klasën 7 edhe 11. Dhe natyrisht, 2017-2018 i ka gjetë në pilotim. Në vitin 2018, pastaj janë rishiku, sepse është marrë feedback-un nga mësimdhënësit, dhe natyrisht në vitin 2018-2019 ato janë në zbatim. Dhe tash faktikisht për klasën 0, për klasën 1, për klasën 2, për klasën 6, për klasën 7, për klasën 10 edhe për klasën 11, këto gjenë zbatim në gjitha shkollat e Kosovës. Po ashtu në vitin 2018 janë hartu programet lëndore për klasën 3, për klasën 8 edhe për klasën 12. Të cilat në këtë vit, 2018-2019, janë në pilotim. Dhe këtu do të kenë fatin e njëjtë, sikurse të programet të tjera lëndore, do të rishikohen, sepse do të merret, po mendoj, do të merren përgjigje, do të merren informacione, respektivisht do të merren edhe kritika për vështirësitë e mësuesve në aplikimin e tyre, dhe në vitin 2019-2020 do të gjejnë zbatim. Po ashtu në të njëjtin vit, janë hartu edhe këto kurikula të gjuhës shqipe, kurikulat e gjuhës shqipe për minoritarë, për klasën 3, për klasën 6 edhe për klasën 10, dhe në këtë vit shkollor 2018-2019, edhe ato pritën të zbatohen në shkollat të cilat do ta pranojnë, flitet për komunitete, do ta pranojnë si lëndë zgjedhore gjuhën shqipe. Zonja Goasi. Duhet sqaruar. Për kurikulën, për plan programin, kemi organizuar edhe debatet të tjera. Thënë të drejtën, kjo është shtys që e kemi nga shumë qytetarë të vendit të cilët nuk po besojnë shumë në këto plan programe, sepse në praktik jam vështirë të zbatueshme në këto kushte në cilat zhvillohet arsimi fillor në Kosovë. Ju çfarë mendoni? Në atë kohën që keni qenë vetë afër plan programit, po dhe tash jeni në Komisionin për Arsim. Çfarë mendoni për këtë plan program? Duhet bërë të qartë për shiquesit, besoj se ata e dinë sepse tema e kurikulave është shumë e gjatë, nuk qëndron zoti këshilltar mbien keq me ndëgju për ju që thuani se është një reformë që ka filluar në vitin 2016, në 2016 që në vitin 2016 vetëm janë rishikuar kurikulat ekzistuese, ka tashmë më shumë se 7 vite që kurikula po implementohet. Në fillim është aprovuar korniza kurikulare e Kosovës dhe pastaj vit pas viti është tentuar që të punohet në plotësim me dokumenta, qoftë në kurikulat bërtham apo edhe në kurikulat lëndore. Dhe implementimi i kurikulës ka filluar fillimisht në 10 shkolla pilotuese, pastaj janë përfshi edhe shkolla të reja, do të thonë duke shkuar
në fazat të caktuara duke përfshi një numër të shkollave derisa arritën te 86 shkolla. Pastaj për një vit u ndërprej krejtësisht për shkak se u pa se sfidat ishin jashtëzakonisht të mëdha dhe u bën ndryshime të mëdha pikërisht për shkak të vështirësive të implementimit në praktik, për arsye nga më të ndryshme, e para për shkak se mënyra se si ishte e konceptuar nxjerrte vështirësi të mëdha për shkak të teksteve ekzistuese, për shkak se nuk ishte tekste të reja. Koncepti i parë, dhe më thënë fillimisht ishte para parë që të mos kishim tekste bazë, po të kemi vetëm temat, fushat lëndore, dhe mësimdhënësit të përdorin materiale që ata i konsideronin të arsyeshme apo më të duhurat për të implementuar ato tema dhe për të zhvilluar mësimin me nxënësit e tyre. U pa që kjo nuk mund të funksionojë tek ne për shkak se kishte vështirësi të ndryshme, por kishte pak mundësi për qasje në burime alternative, dhe më thonë kishte pak materiale, tekste, libra në gjuhën shqipe. Ekzistonin vështirësi në aspektin financiar të sugërimit edhe për kur kishte tekste alternative. Pastaj mësimdhënësit kishin vështirësi me qasje në internet, pra në burimet online, dhe në krahasim me gjuhë të huaja janë po e them shumë i vogël numri i burimeve në gjuhën shqipe. Dhe për këtë arsye, pastaj u pauzua një vit dhe pastaj u mor vendim që të fillohet me të gjitha shkollat, duke filluar me 3 klasë, fillimisht pra me klasën e parë, me klasën e 6 dhe me klasën e 10, mandej vitin vijues u shtua edhe klasa e 2, e 7 dhe 11, dhe si vjet po vazhdon me klasën e 3, të 8 dhe të 12. Përkundër kësaj është shumë keq, për shembull në shkollat profesionale akoma nuk ka fare kurrikula. Ajo që ndodh me nxënësit tanë në shkollat profesionale është se ata nuk kanë asnjë tekst bazë, po mësimdhënësit kanë po ashtu vështirësi të shumta. E njëjta gjë po ndodh edhe në shkollat fillore në të gjitha nivelet, pra të shkolla fillore, të arsimi mesëm i ulët dhe të arsimi mesëm i lartë. Tani unë nuk di sa mund ta diskutoj me zotin Bytyqi aspektin profesional, dhe me thonë rezultatet, cila është metodologjia, cilën e parashtrojnë si udhëzim për mësimdhënësit apo si materiale tjera ndihmëse për mësimdhënësit, dokumentet që janë rishikuar, pra kurrikulat lëndore që janë rishikuar dhe tash së fundi, dhe me thënë në qershor të vitit 2018 i kemi kurrikulat lëndore ku shihet se janë më mirë të përgatitura dhe më shumë në shërbim të mësimdhënësve në krahasim ato ekzistuese, sepse që t'jem edhe një herë qartë për publikun ndoshta, fillimisht ishte para pa që mësimdhënësit bazu në një orit në përgatitjen e tyre profesionale mund zgjedhnin mjetet dhe mënyra tekste të ndryshme për sqaruar nxënësit, që t'jem më konkrete, për shembull nëse ata duhet ju mësojnë nxënësve mbledhjen e numrave dëshifror, jo detyrimisht ata duhet të kenë një tekst bazë, po mund të përdorin mënyra të ndryshme, mund të marrin materiale domethënë për punë, mund të përdorin ndonjë libër, mund të bëjnë vetë detyra për nxënësit, pra në forma të tilla të gjejnë burimet alternative për nxënës. Dhe tash ajo që është një sfidë tjetër për mësimdhënësit është se Ministria në fakt ka treguar se po organizon trajnimet për mësimdhënës për implementimin e kurrikulës bashkë me drejtoritë komunale të arsimit. Shumica e mësimdhënësve ankohen se trajnimet janë të shkurta, zgjasin vetëm 6 ditë dhe ata nuk arrijnë të zgjidhin të gjitha dilemat që i kanë në raport me këto. Shto kësaj edhe faktin se të përzgjedhja e trajnerëve, domethënë Ministria hapi një konkurs i nuk i përfshiu ata që kishin më shumë se 5 vite të përfshirë dhe që pak a shumë i kishin tejkaluar ato sfidat, po hapi një konkurs duke përzgjedhur një numër shumë të madh trajnerëve, të cilët jo gjithmonë janë në gjendje të adresojnë të gjitha çështjet që janë shqetësuese nga ana e mësimdhënësve. Dhe kjo po krijon dilema pra jo vetëm të prindërit, po edhe të nxënësit, po besoj që është e qartë tashmë sepse edhe rezultatet, qoftë nga testi PISA apo edhe raportet e fundit të Bankës Botërore janë jashtëzakonisht shumë shqetësuese. Dhe në këtë situatë, domethënë Ministria është krejtësisht e papërgjegjshme dhe është krejtësisht mospërfillëse ndaj sfidave me cilat po ballafaqohen edhe mësimdhënësit edhe prindërit. Janë ato dy gjëra që duhet ndalemi. Po zotëri Bytyqi mund të shtosh mirë, po vetëm të kesh parasysh edhe këtë pyetjen. Është raporti i fundit i Bankës Botërore kogja shqetësues, i cili flet se nxënësit e Kosovës janë 5 vite mbrapa me nxënësit tjerë, kur e mendon është shqetësuese për gjithë ne që rrisim fëmijë këtu. Dhe pjesa tjetër është e PISA, e mbaj mend edhe ish ministri i Arsimit Arsim Bajrami në një deklaratë pa të folur për Planprogramin edhe pse
me një fjalë nuk ja lë fajin, por e përmend Planprogramin si një nga indikatorët që kanë ndikuar që PISA-t ketë këto rezultate. Më bëri përshtypje dhe diçka tjetër. Një vit është ndaluar së zbatuari për shkak se në praktik ka pas probleme. Dhe kur e mendon ka shumë kurikula, lëndore, bërtham, të tjera të cilat ndoshta janë vështirë për t'i kuptuar edhe qytetarët, pse në fund kemi një nivel ose cilësi të tillë të arsimit? Shko, nëse pritën rezultatet në arsim, duhet s'paku më pritë 10 vjetë. Prandaj arsimi nuk është, po të lutem, tash unë po them sepse po e adresohet pikrisht këtij kabineti ministror i cili tash e ka mbush një vit prej se ka ardhur aty. Mund vjen mirë se zonja Nagolci vjen pikrisht prej arsimit, që do të thotë se të dytë vijnë prej fushës së arsimit edhe shohim. Unë ndoshta kjo më herët e ka përfunduar punën në arsim, unë e kam përfunduar me 15 shtator të vitit 2017 dhe kam kaluar si në cilësinë e këshilltarit politik ministrit, që do të thotë se 34 vjet jam përballë me Qenë ka shumë mirë, absolutisht, edhe ato i them. Edhe tash, të kërkosh me të vërtet cilësi. Ne jemi ballafaquar gjithë me vështirësi, jemi ballafaquar edhe me vështirësi të zbatimit të kurikulave. Është fakti edhe i planprogrameve të cilat kanë ndryshuar. Po dalë te pyetja e parë që bëre çantat. Pikërisht ne jemi tash edhe në hartimin e teksteve të reja. Këtë vit ne kemi kërkuar prej ministrit tash apo ka nisë kohë moti, vitin e kaluar. Vitin e kaluar. Kemi kërkuar prej ministrit që faktikisht të shkurt është ky proces tash. Ligji për tekstet mësimore i nderuar këshilltar. Unë ta them. Viti 2006 ka pas pothuajse të përfunduar draftin të cilin ministri Bytyqi e ka shpërfill krejtësisht dhe tashmë ka formuar një grup të ri punues, sikurse në të gjitha proceset tjera, grupe të reja punuese me persona krejtësisht të ri duke neglizhuar gjëra që janë bërë. Pa dash të vlerësoj sa ka qenë gjithçka e mirë. Mirë, po kjo si po e paraqit në ju, domethënë do të kërkoj edhe së paku 10 vite tjera, jo që do të kemi rezultate, po do të kemi ashtu si po shohim gjithnjë me këtë situatë. Është perceptimi zymt i yti dhe sheh gjithçka në të zezë, por nuk është ashtu. Absolutisht nuk është ashtu, sepse ministri Bytyqi, nëse ju kujtohet takimin e parë që ka pas me shoqërinë civile. Që do të thotë se është i vetmi ministër që ka reflektuar drejt që edhe shoqërisë civile të jep drejt. Ndërsa ministrat e tjerë absolutisht. Të çështja PISA që e përmende, e dini aktivitetin që është bërë në kohën sa është ministër zoti Bytyqi. Dhe krahasohet me aktivitetin që është bërë në kohën kur ka qenë Arsim Bajrami. Edhe asnjë informacion për hir të korrekcisë. Ne do të kemi rezultate dhe do të bisedojmë. Unë ta them se jemi tash po thuaj veten kolegë sepse pjesën më të madhe tjetër së tjetër e kaluar në arsim. Për hir të korrekcisë, kur është moj testi PISA në vitin 2015. Unë tash po them çka jam përballë në shkollën time. Ka ardhur arsimtari dhe arsimtari s'ka qenë informuar se mbahet një test PISA. Thotë se më mungojnë 3 nxënës me një klasë, pse kanë munguar kishin shkuar me një test, që ai s'e ka ditë. Që do thotë se ka ekzistuar një informacion zero. Absolutisht. Dhe ne kemi bërë një punë që nuk them se do të rezultoj në një sukses. Absolutisht. Se jam i vetëdijshëm që për 2 vjet, për 3 vjet suksesi në arsim nuk mund vije. Dhe duhen shumë vite për me ardhur suksesi. Por megjithatë, s'paku janë informuar edhe prindë kanë ditë se për çfarë testi bëhet fjalë, edhe nxënësit e kanë ditë, unë vetë kam qenë teren, edhe jam sensibilizuar, edhe jam shumë i bindur, të ta them këtu se rezultati i vitit 2018, PISA 2018, ka me qenë shumë më i mirë se sa rezultati. Do ta shohim këtë, zotëri. Sigurisht, na do ta shohim. Tash peshës natyrisht. Tash na jemi në hartimin e teksteve, të reja. Atë që e kam prindërit. Zotëri Bytyqi, si është e mundur që një fëmijë sot në klasën e parë t'i zhvilloj 4 shkronja për një ditë? Mbi bazën e cilës kurikul, Planprogrami, mbi bazën e me çfarë vende është krahasuar që ne ta ngarkojmë një fëmijë të klasës parë të zhvilloj 2 deri në 4 shkronja për një ditë. Pikërisht këto, edhe shqetësime tjera se ka plot edhe më tepër, ose çonta rronë tjera, absolutisht, janë ato që neve na kanë sjellë që në fakt në vitin 2019-2020 do të kemi tekste të reja. Dhe tekstet të cilat do të përpilohen, do të hartohen konform kurrikulës. Dhe është një proces jashtëzakonisht edhe i lëndueshëm, edhe një proces i ndjeshëm këtu. Sepse është kërku që nga ministri është kërku që tekstet i kemi këtë vit. Që do të thotë se absolutisht na s'kemi mujt për 6 muaj mi batu tekste. Ministri ka reflektu, edhe faktikisht e ka zgjata fatin edhe një vit. Dhe në vitin 2019-2020, klasa para Fillore,
klasa 1, klasa 2, klasa 6, klasa 7, klasa 10 edhe 11 do të startojnë me tekste të reja, të cilat do t'jenë konform kurrikulës. Këtë vit, për shkak se s'kemi mujt i bëjnë tekstet, veç javën e ardhshme, të premten, sigurisht në shkolla do të shkojnë të gjithë udhëzues. Ju keni hapur një konkurs për tekstet mësimore dhe është pengu puna në ligjin për tekstet mësimore. Po ligji absolutisht nuk kemi. Në ministrit Bytyqi është pengu puna për ligjin për tekstet mësimore. Edhe grupi për ligj është të punu. Mirë po ligjet, po shifret se si kalojnë në parlament. Lutem. Nuk mund të patragu këtu. Ne punuam në ligjin për inspektoratin e arsimit, e kaluam në kuvend, dhe çfarë ndodh që inspektorët e arsimit, të cilët do duhet kishin rolin kyç në përmirësimin e cilësisë dhe monitorimin e punës, emrohen apo nuk emrohen fare, po përzgjidhen me një proces pa as pak transparencë dhe kundërligjor. E fundit, ajo që u deklarua dje, domethënë kemi një anomali të llojit të vet, ku kryetari i komunës së Malishevës nënshkrua një marrëveshje me sekretarin e Ministrisë Arsimit, me të cilën e transferoi një drejtor të një shkollës si inspektor. Mos vendoset debati çka bën kryetarët e komunave, absolutisht. Jo, sekretari i Ministrisë emron, sekretari i Ministrisë nënshkruan marrëveshje me kryetarin e komunës së Malishevës, me anë të së cilës marrëveshje, militanti i nismës, dërgohet inspektori i arsimit në komunën e Gjakovës. Sekretari i Ministrisë, sekretari i përgjithshëm nuk është staf politik, prandaj unë ajo pjesë. Përzgjedhja e inspektorëve bëhet me, ju keni qenë mësimdans, apo? Sigurisht. Domethënë duhet të ketë kritere. Inspektorët e arsimit ne duhet të kemi njerëzit më së miri të përgatitur. Dhe çfarë ndodh? Ju dërgoni militant partijak në detyra të rëndësishme. Në këtë mënyrë nuk përmirësohet cilësia e arsimit. Nuk është se unë nuk kam dëshirë, jam jashtëzakonisht shumë interesuar dhe angazhohem për të përmirësuar rezultatet. Por rezultatet nuk përmirësohen duke bërë Ministrinë e Arsimit çerdhe të punësimit të militantëve të nismës. Nëse ti jashtëzakonisht e shqetësuar dhe angazhuar të tjerë, sigurisht ne flasim për shkak se aktivitetin tim e bëjnë të njëjtin digaste. Zoti këshilltar, ne flasim për kurrikulum, flasim për vështirësitë të cilat i kanë mësimdhënësit. Derisa trajnimet e mësimdhënësve për kurrikul bëhen pa asnjë lloj organizimi, domethënë lihen krejtësisht pas dore, ju organizoni trajnim për stafin e ministrisë me një vlerë jashtëzakonisht madhe thjesht për shpërblyer një militant të nismës tjetër, dërgoni stafin duke filluar prej sportelistëve. Përboju debatit dhe nuk jam unë jam shqiptar politik i ministrit. Unë do doja të bënim diskutimin profesional, të cilët mbulojnë fushat e tjera. Mu absolutisht nuk më përket të flas për një fushë të cilën nuk e mbuloj. Do t'i kthehemi orës mësimore. Unë e mbuloj fushën e arsimit para universitar, prandaj debati është arsim para universitar po flas dhe unë. Arsim para universitar. Kalove te inspektoriati e pastaj kalove. Kush e siguron cilësinë? Kalove edhe te aktiviteti kryetari të komunës, ka bërë çfarë kontrate, absolutisht. Nuk kalova te vëzhguta çarçaj. Personat ju duhet të dini, po e them për shkak të shiquzve. Personat kyç që do duhej të monitoronin punën e mësimdhënësve, të mbikëqyrnin punën e tyre dhe të ndihmonin në përmirësimin e cilësisë janë inspektorët e arsimit. Dhe inspektorët të cilët dërgohen në departamentin e inspeksionit dhe në shkolla me një marrëveshje politike në mes të një kryetari të komunës, që rastisht të jetë i nismës, dhe sekretarit të Ministrisë Arsimit, i cili po ashtu është zgjedhur në kundërshtim me rekomandimin e ambasadës angleze për punësimin e stafit, sepse është konsideruar që nuk është profesionist, atëherë ne nuk mund të presim përmirësim të rezultateve. Është absolutisht fushë që nuk ka më po. Sepse në vazhdim do ta kemi në vazhdim një kronik. Ju keni kalu ligjin për inspektoriat. Si nuk ka të bëjë me cilësinë e arsimit. Inspektorët e arsimit janë trajnuar nga një zonë nga Shtetet Bashkuara. Ju keni dërguar inspektor me një letër. Unë kam pas kohë edhe me qef kam shku një ditë në një punëtori që ka qenë tu në Prishtinë, ku ka qenë edhe zonë janë nderuar. Veç mos e zhvendosin debatin. Nuk pesh vendosi debatin. Jemi tu folë që personat edhe vjen edhe inspektorët do ta kthejmë debatin tek ora mësimore, se besoj që janë prindërit dhe nxënësit edhe mësimdhënësit ata që po dëshirojnë të dëgjojnë këtë pjesë. Ju tha që deri në 15 shtator vitit kaluar keni mbajt një Sigurisht po kam qenë. Edhe e dini që keni mbajt një orë mësimore. Sa ka qenë e vështirë në
45 minuta, sa është ora mësimore, ti përgjigjeni ndoshta 40 nxënësve për të zhvilluar një lëndë mësimore ashtu siç duhet, dhe ajo lëndë mësimore zhvillohet në klase, jo pastaj të ketë shumë nevojë që fëmia të merret me prindin, pa dash me largu këtë trekëndshin me prindër, por prindërit sot në shtëpi kryejnë detyra me orë të tëra, zotëri. E di, absolutisht. Unë i përkas arsimit mesën të lartë. Edhe tash në atë fushën asë një orë mësimore unë nuk kam majtë në arsimin do të thot në arsimin fillor. Prandaj për atë pjesë vërtet prindërit janë të angazhuar. Por kjo nuk do të thotë se jam angazhuar edhe unë sepse edhe unë jam prind. Dhe fëmijët e mi natyrisht kanë kaluar përmes asaj faze. Është e vërtet. Po tash pikërisht po them kemi reflektuar dhe tash do të bëhen tekste konform një kurrikule moderne dhe nuk do të kenë këto vështirësi. Ju e dini që Ministri i Arsimit edhe kur ka ardhur po mendoj si një prej prioriteteve, nuk po e quaj, po një prej aktiviteteve tona e ka përmend edhe mësimin tërditor. Dhe natyrisht ne do të shikojmë edhe gjatë këtij viti shkollor, po sidomos gjatë vitit të ardhshëm, aty ku janë kushtet minimale që të fillojmë. Për shkak se dihet krejt këto, do të thotë ky sukses i dop vjen për shkak të pranisë jo të duhur të nxënësve para mësuesit. Nëse një fëmijë i Evropës i kalon me mësuesin 7 orë, i kalon 8 orë, një fëmijë jonë i kalon 4 orë mësimore. Që do të thotë se për gjysmë pak është në fort. Prandaj këtu do ta ketë efektin arsimit tërditor. Por kjo nuk bëhet pa infrastrukturë. Sepse një infrastrukturë që kërkon nuk është vetëm shkolla, nuk është vetëm klasa, po janë edhe... Në raport me orën mësimore, unë besoj që prindërit, sidomos ata që kanë më shumë fëmijë, e din shumë mirë se gjithçka është në dorën e mësimdhansve. Pra, ato pse unë po e kontestoj dhe për cilën po marr vërejtje pa të drejtë prej zotit Bityqi, është se sot nxënësit që kanë, domethënë, një mësimdhënie të mirë nga ana e mësuesve të tyre janë ata të cilët i kanë mësimdhënësit e përgatitur dhe të përkushtuar. Dhe ajo që mungon është pikërisht mbështetja që do duhet ju jepen nga Ministria e Arsimit, të cilët edhe janë të thirrur për këtë çështje. Akoma edhe sot, domethënë, në shkollat tona ka klasa me një numër të madh të nxënësve, ka dallime të mëdha, dhe në anën tjetër ka një mungesë të madhe të mbështetjes për mësimdhënësit, po përsëris pra mësimdhënësit pjesën më të madhe të punës e kryejnë në mënyrë, domethënë, me vullnetarizmin, me punën e tyre, përpos punës së obliguar, kuptohet, ka shumë prej tyre të cilët vullnetarisht marrin pjesë në trajnimet e tyre, mbajnë orë plotësuese me nxënësit e tyre, bashkëpunojnë me kolegët, përdorin materiale për punë, kanë bashkëpunim të mirë me prindërit. Po fatkeqësisht nuk janë të gjithë kështu. Dhe këtu do duhet të shihej roli i ministrisë, që secili mësimdhënës të jepte maksimumin e vet për nxënësit. Pra, ne sot kemi mësimdhënës të cilët japin rezultate shumë të mira, prindërit e vlerësojnë punën të tyre, derisa në anën tjetër kemi edhe mësimdhënës të cilët kanë problem që do t'ju krijohet klasa për shkak se prindërit nuk dëshirojnë t'i dërgojnë të ata mësimdhënës pikërisht për shkak të mospunës tyre. Nëse ka disa pyetje të shikuesve, mirë, po do doja që në këtë pjesë të ndalim të shikojmë nga afër një orë mësimore. E kemi sjellur këtë me një kronik të përgatitur nga kolegja ime Teut Mujaj, ka të bëjë me planprogramin mësimor dhe menaxhimin e orës në klasë. E shohim bashkë. Mbajtja e mësimit është përgjegjësi e madhe për mësimdhënësit. Ata duhet të jenë të përgatitur për çdo njësi mësimore, në mënyrë që nxënësit të marrin njohuri të mjaftueshme në klasë. Mësimdhënia të fëmijët varet shumë prej teknikave të zbatuara gjatë procesit mësimor. Batie Franca Rafuna, mësuese klasës 5-4 në shkollën fillore të mesme të Ulët, Ismail Qemajli, na tregon se si duhet menaxhuar ora mësimore në mënyrë që të jenë sa më efektiv. Ajo shton se planprogrami mësimor është shumë i ngjeshur, në bazë të së cilit duhet punuar. Planprogrami është i ngjeshur duke marrë parasysh numrin e nxënësve që janë për klasë, numri i madh i nxënësave. Mandej edhe planprogrami është i ngjeshur sepse vetëm në një lëndë për shembull janë 3 deri në 4 ditë. Atëherë është vështirë me e realizu komplet sepse ora mësimore zgjat 45 minuta dhe nganjëherë nuk na premton koha mjaftueshme. Mirë, po bashkëpunimi me prindër është shumë i mirë. Prindërit janë ata të cilët edhe i lehtësojnë punën tonë edhe tek fëmijët dhe arrim që
Që të jetë ora sa më efektive, duhet menaxhuar nga mësimdhënësi në mënyrën më të mirë të mundshme, duke filluar nga planifikimi, i cili ka rëndësi shumë të madhe. Me thonë, para se të vim në shkollë, ne planifikojmë se çka do të zhvillojmë në orën që do ta mbajmë së bashku me nxënësit. Pastaj është menaxhimi pjesa tjetër ku nxënësit udhëzohen se çka do të punojnë sot. Mandej pas si fillon zhvillimi njësisë të mësimore, tek nxënësit udhëzohen që të nënvizojnë ose të kenë të qarta fjalët e panjohura që gjenden në atë tekst ose në atë njësi mësimore. Me nxënësit duhet kemi bashkëpunim sa më të mirë, që t'i kuptojmë problemet ose t'i kuptojmë aty ku kanë vështirësi ose ngecje gjatë asaj ore mësimore. Mësues, nxënës, prind është ky trekëndëshi i aspektit të arritjes së rezultateve të mira. Pa një bashkëpunim të mirëfillt, në këtë drejtim, sukseset mund të jenë të mangëta. Sipas mësuesës, nxënësit gjatë gjithë kohës janë aktiv dhe të gatshëm gjithmonë për të dhënë përgjigje. Gjatë orës mësimore, nxënësit zakonisht janë aktiv. Çdo njësi mësimore që ne e zhvillojmë, sidomos të lëndët shkencore, se për shembull të lënda njeriu natyra ose të matematika. Nxënësit tash kanë një huri. Për shembull në vitet ku ne kemi qenë nxënësi, vetëm i burim informacioni ka qenë libri ose mësuesi, ndërsa sot nxënësit marrin një huri edhe përmes televizionit, internetit ose ndonjë libre shkencore që i kanë për shtëpitë e tyre. Pra nxënësit kanë më shumë një huri për njësin ose burime për njësin të cilën e spjegojnë. Zakonisht pyetje që nxënësit i drejtojnë ka unë nuk ja servoj të gatshme ose nuk ja bë drejt për drejt. Zakonisht i kthejnë nën pyetje, ju bëjnë nën pyetje për ata që kanë pyet derisa vim tek pyetja, derisa vim tek përgjigjja e saktë. Domethënë, nëse nxënësi ma parashtron mua në pyetje, unë ja kthej me pyetje të përafërta që me ardhë tek rezultati. Pastaj bashkë edhe me nxënës marr ide edhe nga nxënësit e tjerë që sa mos të merr fëmijët gatshme përgjigjen, po bashkërisht me nxënësit derisa të vjen të sqarojnë. Mësimdhënësit çdoherë duhet motivuar nxënësit në orët mësimore në mënyrë që në klasë të ketë interaktivitet. Shikuam bashkë një orë mësimore, zotëri Bytyqi dhe zonja Nagaci, ka dhe pyetje të shikuesve, jo rastisht tash që është një temë që diskutohet edhe mes miq. Ajo që pyet një nga shikuesit është si e justifikon punën e mashtit që programet lëndore i ka shkarku vetëm 3 ditë para një shtatore, çka kanë punuar për 3 muaj pushim veror, është një prej pyetjeve. Sa mendoni që trajnerët janë të përgatitur dhe si janë përzgjedhur këta trajner? Dhe sa keni informata se sa mësimdhënëse kanë implementuar kurrikulën e re? Vetë fakti që shkruan thotë gjatë pushimit, ata gjatë pushimit duhet me pushu, do thotë nuk kanë pas po ai shkruan 3 muaj. Po në fakt kanë punu, po këto janë dinamikat cilat pavarësisht në letër shumë lehtë mund të banë, po në fakt kur vjen deri te implementimi, deri te zbatimi, sepse zyrtarët e mashtit mund të jenë edhe do të thotë dikun tjetër që për shembull ne kemi pas tash po them, kemi pas hartimin e udhëzuesve për qasjen në tekstet vjetra konform kurrikulës së re, e cila tek të hënën edhe të martën do të finalizohet, po, e që është dashur edhe kjo të jetë shtator në aplikim, po s'kemi mujt për shkak të zyrtarëve të cilët kanë qenë në aktivitete të domosdoshme që ata faktikisht i dinë për shkak të obligimeve që kanë, edhe me përshkrimin e punës. Shumë e vërtet, ata një pjesë kanë pushu në i përgjegjëm kështu shikues, po megjithatë një pjesë të punëve kanë kry, po ja që nuk kanë mujt me kry të gjitha. Edhe këto nuk është vetëm kjo, po mendoj në këtë mandat të këtij ministri, po është edhe në mandat. Ne po flasim për arsimin në 3 vitet e pas luftës, nuk po bëjmë për zotëri Bytyqin ose të tjerët. Mirë po, ajo që është qetësuese është që kjo po bartët vit pas viti edhe po zonja Nagaci. Sepse nuk mund të themi se kanë qenë pushim, sepse pushimet për mësimdhënës, e lemo për zyrtarët, domethënë mësë largu përfundojnë të 20 gushti mësë largu. Unë atë e thash informahisht, sa e përmend pushim, të çka kanë bën gjatë pushimit, e gjatë pushimit pushohet. Për shkak të shikuesve. Pra, po e përsërisim edhe një herë, këto kurrikula nuk janë të reja, janë rishikim. Është vërtet se për disa prej tyre janë bënu shumë me vite në hartimin e tyre.
Një problem tjetër që është evident është se marrëdhja në ministri, tani ju mund të tentoni dhe unë nuk po provoj as pak të amnistoj ata që kanë qenë më herët, sepse fatkeqësisht Ministria e Arsimit vazhdimisht ka pas probleme të tilla, përkundër faktit që kemi zyrtarë të Ministrisë së Arsimit, të cilët janë staf profesional dhe janë shumë mirë përgatitur, dhe pikërisht kolegë nga Departamenti i Kurikulës, një pjesë konsiderueshme që unë një janë shumë përgatitur në aspektin profesional, po pikërisht për shkak të ndikimeve politike po ndodhen probleme të tilla. Marrëdhjen e ministrit bëtyqi një pjesë e madhe e grupeve punuese, jo vetëm të kurikulat, por një pjesë e madhe e grupeve punuese, janë ndërprej plotësisht punët, janë emëruar grupe të reja punuese dhe kjo sigurisht që zhagit procesin. Te përzgjedhja e trajnerëve, është e vërtet se ndonse me fillimin e implementimit të kurikulës re, domethënë po flas për më shumë se 7 vite, kanë qenë të përfshirë mësimdhënës të shkollave të ndryshme për më shumë se 5 vite në proces, kam punu si dhe ta përfundoj lutna. Shkollat pilote, kur ka fillimi implementimi i kurikulës në shkolla, kanë qenë 10 shkolla pilote. Nga ato 10 shkolla pilote janë përzgjedhur mësimdhënësit të cilët kanë punu. Ato në mësimdhënësve ju kanë marrë trajnime, i kanë përgatit dhe i kanë aftësu, i kanë bërë kompetent që ata ta ndojnë përvojën me kolegët të tyre. Këta trajnerë të cilët kanë punu për më shumë se 5 vite, në një moment të caktuar Ministria ka hap një konkurs të ri, ku kanë pas drejt të aplikojnë të gjithë mësimdhënësit dhe ju kanë marrë vetëm 3 ditë trajnim, dhe me ato 3 ditë ju kanë thonë që tash ju jeni të gatshëm, përgatitur dhe mund të shkoni të marrni trajnimet për kolegët e juaj. Ata janë përballë dhe vetë, unë nuk dua shumë shpesh më vjen keq për disa prej kolegëve të mi, sepse përkundër që e kanë vullnetin e mirë, nuk e kanë pas mbështetjen e duhur që të jenë mirë të përgatitur. Dhe tani ajo që ndodh është se po e them prapë, kanë marrë 6 ditë trajnime për mësimdhënës për implementimin e këtyre kurikulave. Dokumentet janë kjo kurikul, edhe kjo që po rishikohet që është me vite, sepse nuk e kam kush prej kujt është hartuar, por në praktik. A është adapt me këtë sistem arsimor që e kemi ne, a mund të implementohet qofte para 7 viteve dhe kjo, pse po krijon që ka shumë vështërsi? Pse gjithmonë duhet krahasohemi me vende të tjera ku arsimi është shumë në nivel të zhvilluar dhe themi që atje ky plan program është diku në klasën e 6, ndërsa ne mësojmë në klasën e 2. Çfarë po dëshirojmë? Dalin shkencëtar që nga klasa e parë apo ku është? Sepse është edhe një mësues, nuk dua t'ja u përmend emrin, për arsye që ndoshta janë mësimdhënës dhe është në rrethin e Prishtinës, thotë jep gjuhën angleze për kurikula, është e pamundur të zbatohet në klasa mbi 40 nxënës, por edhe me ata që i kanë 5 nxënës në vendet rurale. Mendoj që në vendin tonë duhet gjendet një sistem çfarë i përshtatet vendit, kushteve dhe infrastrukturës tonë. Për atë përpyet, sa është adapt? Unë e përmenda në fillim, kurikula, kur është miratuar si e tillë, janë marrë model vendet me sistem shumë atë zhvilluar të avancuar. Ka qenë për shembull kurikula finlandeze si modeli joni. Është implementuar fillimisht, është pa që ka sfida, sado që ata që kanë punu kanë thonë që është një kurikul shumë e mirë, është pa që nuk është të zbatueshme për vendin tonë, sepse janë përballë me sfida të jashtëzakonshme. Dhe ajo që është edhe më e keqe sipas mendimit tim, është se janë bërë intervenime të vazhdueshme. Është dukse se diçka nuk është në rregull, është ndryshu. Ajo pastaj nuk ka ndërlidh me një element tjetër i cili ndoshta nuk është ndryshu. Pra, vazhdimisht ka pas interferime dhe ka pas edhe këto ndikime që pse po e përmendim mbështetjen e ministrisë, është se kurikula është aprovuar në Kuvend të Republikës së Kosovës, korniza kurikulare e Kosovës. Dhe pastaj dokumentet tjera është dashur të punohen në përputhje me kornizën e cila është aprovuar. Dhe kjo punë ka marrë shumë kohë, po s'kam pas përgjegjësinë edhe kujdesin që ju është dashur. Sepse kur kemi punu, për shembull në kohën sa kum qenë drejtoresha e arsimit komunë Prishtinës, unë kum pa sfidat edhe i kum pa kërkesën e ndihmës nga ana e mësimdhënësve. Ata kanë qenë të interesuar me punu, por kanë pas probleme të mëdha, kanë pas vështirësi të shumta dhe kanë kërkuar mbështetjen tonë, të cilën si shoqëri, si shtet, si institucione kemi dështuar me ju ofru. Pra, po e përsëris prapë, ajo që mbetet është se mësimdhënësit bashkëpunojnë, sikurse edhe tha mësuesja, bashkëpunojnë njëri me tjetrin, por nëse ata janë duke i bërë gjërat gabim,
atëherë nuk e kanë mbështetjen që duhet. Nuk kanë inspektorët përgatitur të cilët mund të mbikëqyrojnë këtë pjesë, nuk kanë një mbështetje sa duhet prej drejtorive komunale të arsimit, sepse në DKA ka mungesë të stafit edhe personat kryesisht zyrtar të arsimit nuk janë të thirrur për këto çështje. I kanë koordinatorët e cilësisë në Imazh, të cilët prap nuk kam si të mos e përmendje, edhe koordinatori i cilësisë është saktu person i cili është punësuna të vendves pse ka qenë antar i nismës. Dhe këta persona, të cilët emërohen politikisht, nuk mund t'i ofrojnë mbështetjen mësimdhënësve, sepse është e qartë tashmë që ajo që duhet të bëhet është që t'ju jepet mbështetje mësimdhënësve. Ministri Bytyqi e pat përmend edhe profilizimin e mësimdhënësve si një projekt të tij, i cili nuk arriti të bëhet, domethënë, as për sa afërmi. Ashtu sikurse edhe pjesë tjera, dhe tash këtë situatë në cilën jemi, është domosdoshmëri e ministrisë që veproj me urgjencë në mbështetje të mësimdhënësve. Për ndryshe, sfidë të lashet edhe rezultate do t'jenë se cilën herë e më të olta. Zotri Bytyqi? Une veç pëja përkujtoj zonin Snagovci se vjen nga parlamenti ku bëhen ligjet, ku aprovohen ligjet, edhe ligji komunal mbi arsimin. Ja merr kompetencat gati krejt të komunës Mashtit. Është e vërtet që politikat i bën Mashti, po zbatimin e këtyre politikave e bëjnë DKA-t. Dhe vjen mirë që ti ke qenë drejtoresh e DKA-s në Prishtinë. Dhe është mirë nëse me këto probleme që po ishe, sepse sigurisht je ballafaqu, të thush çka ke bën, çka ke rregulluar ti gjatë asaj periudhe kur ke qenë. Që thotë se është e pamundur sepse në Prishtinë na kemi fush Kosovën, ku atje të shtohen ty 10 mësimdhënës për shkak të numrit të madh të zonave. Po faktikisht ikin prej pjesëve tjera dhe vinë fush Kosovë. Dhe tash unë kur të vjen mu emaili, relevanca e kësaj se relevanca e kësaj është kur të vjen mu emaili çka më bën, thon merr ligjin komunal të arsimit. Edhe i thon drejtorit DKA-s, kryetarit komunës të fush Kosovës, merru se faktikisht ligji mu më penalizon mu me marr diçka, me ndërmarr diçka. Ju i përmendet, nuk e di profilin e këshilltarëve tjerë, thatë se ministri Bytyqi ka 8 këshilltarë. Nuk e kum di që jeni botet, që në këtë bërë 8, sa zëvendës ministra jeni? Sa zëvendës ministra, 6 zëvendës ministra, 18 këshilltarë, ju 14 persona të cilët jeni në ndim të ministrit, do duhej të mireni me se cilën për brengave të mësimdhënësve. Ti vesh me mua, Po sigurisht, se kjo është detyra juaj. Prandaj nuk është problemi tash që mund na me rregullu. Atje i mbyllin shkolla. Jo, jeni të thirrur për me rregullu. Do thotë janë këto probleme. Jeni të thirrur për me rregullu. Sigurisht jemi të thirrur, po është problemi që të penalizon se në Drenas kryetari i mbyll, do thotë 3 shkolla, edhe ti faktikisht na si ministër kemi shkuar kemi thonë jashtëligjshëm, edhe ai do thotë për mes atij ligjit që ju e keni aprovu, sigurisht se ju unë, dhe është aprovu për hir të minoriteteve, duke menduar se do t'integrohen, e faktikisht, unë po them, ju se ti po flet për arsimin, edhe po flet për komplet aktivitetin e ministrisë, sigur unë në ministri, jom do të thotë që të zgjedh. Unë nuk po bisedoj me ju si individ, unë po bisedoj me këshilltarin e ministrisë. Nuk po bisedoj me ju si individ. Jo, po bisedoj me këshilltarin e ministrisë. Do të kthehemi. Më bëri përshtypje zotri Bytyqi në fillim bisedës derisa po flisje thoje që kemi nisur me këtë, nuk kemi arritur në shtator, kemi nisur në të. Tash, kur flasim për vite, a është shqetësuese numri i nxënësave të një gjenerate nëse për një vit janë pak eksperimental kuptimin që kurikula nuk po ecë, t'i vëmë edhe disa stenda, të shojmë apo ecë kështu, a po eksperimentojmë ne me këto gjenerata? Çdo reformë që zbatohet, faktikisht është me një farë mënyrë, edhe pse unë në biologji e kam mësuar dhe shkencorisht, se njeri asnjëherë nuk guxon të jetë eksperiment. Por çdo reformë që është bërë, e që fatkeqësisht kanë qenë të shumta. Edhe janë bërë reforma pa kur farë kritere tash. Unë e them prej viteve 2000, kanë shkuar në Finland. Sot Finlanda, tash veç e marrëm qëtë krahasim, sot Finlanda i ka heq libra, i ka heq në mësimor, i lutem. Ne në fakt bëjmë edhe ende flet për ligjin që duhet më bëjmë për botimin e teksteve. Na sot bëjmë libra, do thot shpallim konkursën me bo libra, do thot jemi shumë, duhet ketë sigurisht. Po, ja ku jemi, me ato që e kemi marrë, dhe nuk është fajtor zoti Bytyqi, nuk është fajtor, absolutisht. Nuk po kërkojmë fajtor. Janë fajtor ata që kanë mendu, hajde po kërkojmë sistemin. A të flasim për ministrin e arsimit? Dhe adisi është kjo, në arsim unë do ta bëj një krahasim, sikur dikush që nuk din edhe fillon me plotësu një fjalë kryq. Edhe ai mush germa atje. Po kur fillon ai që din tani a di çfarë probleme i sjell,
që ato germa do thot mi heq edhe me bon sepse ai E blen një korektor, zotëri Vučić, e blen një korektor edhe kështu është. Do thot janë bon gabime, tash disa prej gabimeve duhet ndrejshën, shumë e vërtet. Lutem, edhe duhet bërë të tjera, do thot tjera iniciativa do ta sjellim edhe një kronik tjetër, dua që në këtë studio të ketë një kronik me prindërit dhe nxënësit. Ata më së miri do na tregojnë realisht se me çfarë përballen çdo ditë. Është një kronike përgatitur nga kolegja ime Aida Gashi, ndërsa personazhi aty është zonja Sabajete Kabashi, përmes së cilës ajo potencon që fëmijët po ngarkohen me tema cilat nuk janë adekuate për moshën e tyre. E ndjekim bashkë. 6353, mirë 300. Vazhdon edhe më tej shqetësimi prindërve për planprogramin mësimor, që sipas tyre është i ngarkuar duke pas parasysh moshën e tyre. Sabajete Kabashi, nënë e 3 fëmijëve, çdo mbrëmje është e detyruar që të punojë me fëmijët e saj në zgjidhjen e detyrave të shtëpisë, nga që sipas saj ka tema që nuk përkojnë me moshën e tyre. Fëmijët janë jashtëzakonisht angazhuar, po më duket që është pak e tepërt për moshën e tyre. Orari, angazhimin mësime, librat që ka qenë edhe temë diskutimi, shumë prindve edhe në përmbledhje zakonisht kemi diskutuar këtë temë punën e librave. Jenë mundu disa herë me bo diçka me dollapa, me blek, kënë se disa dollapa dhe gjysën e libra milione, gjysën me marë. Po nuk ka funksionu, jo. Zakonisht 2 libra i ka në një landë. Tash, gjdo dit, Gerti për shembull, i ka që është në klasë 4, i ka gjdo dit nga 5 orë. Nga 5 orë, 2 libra, 10 libra, ndërsa nga 1 fletore, 5 fletore. Nuk e kemi matë në herë, veç sigurisht që duhet mi pas 7-8 kg, po, që është shumë e damshme për shëndetin e një fëmis. Planprogrami mësimor është jashtëzakonisht i ngarkuar. Më duket që disa tema nuk janë adekuate për moshën e tyne. Çfarë temash për shembull? Për shembull, para 2 jave ishim duke mësuar me vajzën, që është në klasë 5, edhe ishte tema për organet gjenitale të fëmijëve, marrëdhënie seksuale, gjatë që unë nuk disha edhe vetë se qysh me ja shpjegu fëmis një temë tillë, se po më duket që është shumë herët. Vajza është vetëm 10 vjet, edhe kjo temë nuk besoj që e ka vendin e duhur në këtë moshë. Ndoshta po me bisedu prindë dhe fëmijë pak me një formë tjetër, po jo, sa që edhe fëmija unë dike keq edhe ke qysh me mësu në këto nuk po më pëlqen ky mësim. Orari jo i gjatë mësimor i detyron mësimdhënësit që një pjesë të madhe të detyrave t'u japin nxënësve për t'i kryer në shtëpitë e tyre. Të ngarkuar janë shumë. Faktikisht gjysa e ditës prej orës 1 deri ora 5:30 kur vjen fëmijët në shtëpi. Pastaj me njëherë fillojnë me detyrat shtëpisë, edhe brenda 2 orë ndoshta nuk mujnë mi kry. Problemi kryesor është matematik, nuk i kuptojnë detyrat, janë shumë logjike, edhe unë ndoshta që jam ekonomiste më duhet pak kohë me shiku se çka, edhe mandej me ju dhani përgjigje. Për shembull, këto janë numrat romak, deri 1000, gjatë që nuk besoj që i vynë një fëmijë të klasës 5. Kjo është super ngarkesë, edhe një doktor shkencë nuk besoj që i den deri 1000. Nuk e di ç'a i duhet. I duhet nashta deri 10-20, edhe mandej gjatë jetës nëse i duhet diçka, po jo në klasën e 5. Mësimi më i vështirë për Gertin ishte tabela e shumëzimit. Më pëlqen t'i bëj detyrat, por edhe lodhemi, shprehet ai. Tabelën e shumëzimit. E ke pas vështirë me mësuar? Se? U dash çdo ditë me përsërit. Se tani kom pas edhe orën mësimore veç tu në dielles. Kom mujt me mësua me para mas një javë kom. A po lodhesh Gerti me gjithë këto mësime? Po mu lodhem edhe po ka njerë po na jep do aktivitete mi bosi në art figurativ me pikturu ose në sen me tempera. A keni shumë detyra, a keni shumë mësime gjatë orarit mësimor? Gjatë orarit mësimor kena ballë se na kanë dhënë me bo në klasë 1, 2, 3, 4 libër janë veç 5 detyra. Këtë faqen ju ka dhënë. Këtë faqen e keni bo për një orë mësimore matematik apo jo? A është ngarkesë, a është e tepërt për juve si nxënësa? Si nxënësa është ballë, ama mu më pëlqen me bo detyra shumë, veç edhe lodhem.
Edhe Bora shpreh shqetësimin e saj për ngarkesën e tepërt që ata kanë çdo ditë mësimore. Na nuk po mojmë shumë i kuptu mësimet, se po na thët kështu më njëherë me shkru ata që kena kuptu. Thët njëherë me ledzu, tani mja shkru 12 faqe një ditë ta ka dhanë, për mi shkru dhe mja nxjerr kuptimin. Në histori është ngarkesa më e madhe, se tash po na jap shumë i shkru për kuptimin, që ka ngarkesë më shumë, si për shembull ato lanë të tjera nuk janë edhe çaq zërshme, njeriu dhe natyra pak do tema shumë pa lidhje. Pak më shumë aktivitete me pas, jo ka shumë teste, si për shembull mësuesja një ditë bën test, një ditën tjetër prap test. A do që ti nga ditës ke pas 2 testa? Po. Çfarë lënde? Si për shembull një ditë matematike dhe njeriu dhe natyra nëse s'ka pa. Do të dalin më të përgatitur se ne, por kam frikë se po ja vjedhin fëmirin, u shpreh Zonja Kabashi. Edhe pse është në ngarkesë, në të ardhmen këta kanë me dalë fëmijë shumë të përgatitur në fakt. Por po më duket që shumë po ja vjedhin fëminin e tyne. Sipas prindërve, duhet të jetë më i fortë bashkëpunimi në mes të mësimdhënësve, fëmijëve dhe prindërve për identifikimin e formave më të lehta për zbërthimin dhe lehtësimin e procesit mësimor. Studio, dy fëmijë shumë të sinqertë, zotëri Bytyqi, dhe është mirë që ndoshta në këtë pjesë të fundit të debatit të diskutojmë pikërisht për ata. Sot test dhe nesër test. Numra romak në klasën e 5, mua s'më kujtohet që i kemi pasur deri në këtë, ndoshta kam humbur shumë, ndoshta kam fituar, nuk po e di. Çfarë gjenerate po nxjerrim zotëri Bytyqi? Çfarë gjenerate po vjen këto vite në Kosovë? Po sigurisht tash nëse bazohemi në këtë, çka po ankohen dhe çka po mësojnë, në fakt ne dim që viti 2004-2005 janë tekstet aktuale, po jo ato tekstet që kanë pas, do të thotë shënime të këtyre viteve, por ato kanë pas, do të thotë shkrime të interpretime të viteve dhe 70-ta. Unë kom pas veç vitin e kaluar, kom pas një rast, kur sindrom Down Kosova, jonë anku, do të thotë prindërit, për shkak të interpretimit, për shkak të interpretimit, pra ndaj është ky, që 14 vite, 15 vite, do të thotë nuk ka pas tekstet të reja, dhe pikërisht kjo na ka shty që të banë tekstet të reja, edhe me ndryshu. Dhe stereotipet e tilla, mësuesja përmend tha edukata seksuale, do të thotë. Shiko, kanë interferu vetëm pse e ka pasi projekte dhe hajtë do shta shkon, sepse unë do të fitoj pak lek edhe e ka fut dikush atje. Por tash nuk do të ketë, për shkak se ne dim, tash kemi një kontingent, do të thotë për këto tekste të recenzentëve, që një dorëshkrim, respektivisht për një klasë, do të thotë, për një dorëshkrim, po zonë për biologji, do t'jenë 5 recenzent. 2 për tyne do t'jenë profesor universitar, një do t'jetë mësues i klasës, i nivelit, dhe do t'jetë pedagogu edhe psikologu, mju i këtyne stereotipeve dhe mju i këtyne ngarkesave për moshën e nxënësve. Dhe unë shumë shpresoj që viti 2019-2020, kur startoj me tekste të reja, do të thotë rezultati do të shifet, por rezultati do të shifet vonë. Tash i kemi këto gjenerata që i kemi, që faktikisht edhe mu më dhem shpirti, sigur se zonis në goci, për ato që jënë përballë me gjërat të tilla në për tekste. Për shembull interpretimi për sindromin Down kur kanë ardhur, edhe ato nuk e kanë interpretuar shkencërisht për shkak se po ka qenë. Mos dosh 2 muaj e gjys deri sa kemi rregulluar dhe ajo nisi ka shkuar është rregulluar zonë. Do të thotë, është rregulluar, është interpretimi vitit 2016 tash. Ka shku, është heqja e njësi, ju ka shku DKA-ve që mësuesve të biologjisë të këtyre niveleve, do të thotë ju ipet dhe sindromi Down mos shkruhet atje në thojza si dukurisi idioti mongoloide që është quhet etj. Unë ashtu e kam mësu, ashtu e kam interpretu për 33 vjetë. Unë e pranoj, do të thotë është e tmerrshme se ka qenë. Edhe nuk është drejt. Është drejt kur kanë reagu, do të thotë është drejt dhe tash nuk do të jetë. Stereotipet e tilla prandaj do të hiqen me këto tekste. Prandaj na i kemi thonë ministrit Bytyqi që faktikisht nuk mund të bëjmë tekste për 2018-2019, po na duhet viti 2019. Po më dojë 2019-2020. Dhe do të kenë këto tekste. Absolutisht. Une shumë shpresoj që këto stereotipet të tilla dhe kjo ngarkesë e tepërta në librat e reja nuk do të gjenë vend. Tekstet e reja sigurisht janë shumë të rëndësishme, është shumë e nevojshme që të kemi tekste më të mira, por është absurditet të pritet që tekstet vetvete do ta rregullojnë gjendjen në sistemin e arsimit që e kemi.
Për këtë arsye unë po përsëris prapë, është jashtëzakonisht e nevojshme mbështetja për mësimdhënësit. Nuk është asgjë turpshme të flitet, të më thonë prindja adresaj aty një shqetësim që e përmendi këshilltori këtu, nuk ka asgjë të panatyshme që të mësohet për organet gjenitale. Dhe është obligim dhe përgjegjësi e shkollës që t'i mësojnë nxënësit që të kenë moshës, po e qartë, unë nuk dua të kontestoj tani me atë prindin, po është përgjegjësi e shkollës që të bëj fëmijë kompetent, që të kujdesen për shëndetin e vet në radhë të tyre, në radhë të parë. Dhe ne duhet të ndihmojmë mësimdhënësit tonë këtë situatë që e kemi. Pra, përsëri po kthehem aty me synimin që të adresoj drejt çështjen. Inspektorët e arsimit kanë pikërisht këtë rol, pra që të vizitojnë shkollat, të shohin cilat gjëra nuk po shkojnë mirë, çfarë mund të përmirësohet, cilat janë problemet me cilat po përballen nxënësit, prindërit, mësimdhënësit, cila është mbështetja që duhet t'i ofrohet. A mjaftojnë vetëm tekstet? A duhet të kemi bashkëpunim më të madh me mësimdhënësit? A duhet t'i ofrohen materiale tjera atyre për punë? A duhet t'i ofrohet një mentorim ose një monitorim, qoftë nga kolegët e tyre më të përgatitur? A duhet t'i ofrohet ndonjë kurs i veçantë specifik? Profesori këshilltari sapo e përmendi, tha ku punu sa vjet mësimdhënës si biologjist, 34 vjet, dhe tha unë e ku mësu që sindromi Down është sëmundje dhe ashtu e ku mësu fëmijëve. A duhet presim na që ndrohen librat, apo ka nevojë që mësimdhënësve ku pas kohë t'ju mbahet nga një kurs profesional që të mos lejojmë që gjenerata të tëra të përballen me mungesën e kompetencës nga një mësimdhënës i caktuar. Pra, duhet një angazhim shumë i madh, sepse ndryshe prej asaj që e tha prindje, besoj që këta fëmijë tanë do të jenë shumë atë përgatitur se ne. Unë mendoj se ajo që po ndodh në realitet janë që po shtohen shumë edhe dallimet edhe sociale edhe intelektuale. Do me thonë, ajo që po ndodh sot është se nëse një fëmijë ka fatin e mirë, të ketë një mësimdhënës të mirë, të ketë prind të cilët mund t'i ndihmojnë në kryen e detyrave ose që mund t'i ofrojnë një mbështetje nëpërmes të kurseve tjera, ai ka të gjitha gjasat të vijojë tutje. Por nxënësit të cilët apo fëmijët të cilët nuk i kanë këto mundësi, atëherë kanë nuk është i vogël numri atyre të cilët nuk mund të kenë mbështetjen e duhur. Pra, nëse mësuesja në klasë dështon ose mësimdhënësi arsimtari dështon t'i ofrojë fëmijës atë për çfarë ka nevojë, prindi nuk ka mundësi për arsye të ndryshme, atëherë çfarë po presim? Pikërisht për çka është mësimdhënësi? Është që t'i ofrojë fëmijës që të jetë kompetent dhe i përgatitur për jetë. Dhe kjo nuk ndodh vetëm me tekste, kjo nuk ndodh vetëm me punën e mësimdhënësit, por duhet një seriozitet dhe përkushtim që vërtet njerëzit më së miri të përgatitur profesional, të cilët ndonë nuk janë shumë, po megjithatë i kemi në Republikën e Kosovës, të japim hapësirë që të kontribojnë aty për çka janë të përgatitur. E jo të japim hapësirë personave që nuk janë as pak kompetent thjesht për të ratuar një person caktuar në një pozitë caktuar duke sakrifikuar gjenerata të tëra. Ju faleminderit që ishit prezent në studion e emisionit Imazh. Unë me gjatë veç edhe një fjali. Vetëm të lutem shkurt zoti. Po, jo shkurt, është një thani kështu, zonës së nderuar në Gofcit që shoqëritë smut mos kërkojnë individ shëndosh, se shoqëria si shoqëri janë këto probleme që absolutisht nuk mund mu zgjidh për një herë. Ne jem të bo maksimumin zonën e Gofcit. Zoti Bytyqi, unë nuk besoj që shoqëria jonë e smut është. Unë besoj që klasa politike që po qeverisë, me Ministrinë e Arsimit kanë probleme. Nuk mund thuni se kemi shoqëri të smut. Është e papranueshme që një këshilltar i ministrit të thotë kemi shoqëri të smut, se keni marrë këtë detyrë. Unë thash fjalë e urtë. Jo, nuk ka fjalë e urtë. Jo, kjo është fjalë e urtë. Se keni marrë detyrën kur s'mund ta kryeni. Unë thash fjalë e urtë që do të thotë se absolutisht në një shoqëri me kaq probleme po kërkon që mbrana një viti mu zgjidh këto probleme është e pamundën. Jemi në fund, apo kamermani po ma bën me dije që duhet ta përmbyll. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, këtu po e përfundojmë këtë edicion të emisionit Imazh. Imazh vjen sërish nesër duke filluar nga ora 17:15. Me ju do të jetë kolegu im Bashkim Visha, ndërsa në pjesën e dytë Aida Gashi. Qëndroni ende me RTK.